Atëherë, si që dhe kemi paralajmëruar edhe më herët, komuna jonë, gjithsesi qendra kryesore e mjekësisë familjare, ka bërë të gjitha parapërgatitjet në mënyrë që sapo të mbërrinë vaksinat anti-Covid, të fillojmë me procesin e dhënjes të këtyre vaksinave. Ne sot nga Instituti Kombëtar i Shëndetit Publik kemi pranuar 980 vaksina që për këtë fazë janë të mjaftueshme vetëm për vaksinimin e stafit shëndetësor, kontorëve shëndetësor në komunën tonë, që përfshin spitalin regional që ka 588 kontorë shëndetësor, qendrën kryesore të mjekësisë familjare me 325 kontorë, qendrën regionale të shëndetit publik me 30 kontorë, si dhe kontorë shëndetësor të institucioneve private. Ne të gjitha përgatitjet rreth regjistrimit të kontorëve shëndetësor, si dhe të moshuarve mbi 80, që numri i tyre është afërsisht 600 që kemi regjistruar deri më tani, i kemi bërë kështu që ka mbetë vetëm përgatitje teknike rreth sistemit informativ shëndetësor, rreth futjes së dhënave dhe nesër presim që të fillojmë me vaksinimin fillimisht të kontorëve shëndetësorë.